Ky një sezon i bukur dhe e konkurues falë dhe ekipeve që luftojnë për mbjetes. Në këtë valë së fund bësh përshirë edhe Kastrioti pas humbje së pusuar në transfert kundur Apolonis. Sot më shumë se kur të këmbjetesa dhe son dhe Skanderbeu pas i diferenca me Bylis është vetëm tre pikë. Gjashtë jafë për para profundimet të sezonit, gara për nëmbjetuar mes më të mirëve është më ndezur se kur. Fitore me për nëmbjuse së këndërbejot për Bad Bylis dhe humbje Kastriotet në transfert kundra Apollonis, për zjen dhe një her kartat. Diferenca mes ekipeve është vëgdua në djeshëm, duke bërë që tre ekipe, Kastriot, Bylis dhe Skëndërbeju, te e në garë me koto pjot për të siguruar një bilet për në elit dhe sezona arshëm. Skëndërbeju arishë të triumfoj në ato që konsiderohet si finalje në bjetesës. Fitore ndaj Bylis bën që korqarë të ashojnë të ashmën zonën plejaut me vetëm 3 pikë diferencë. Një sfit me një rëndësit të tjithë para shikohë dhe java pasuase, teksa Kastrioti për të ekipin e me mili. Në mënyrë surpriz në këtë vale e shëvedin dhe Kastrioti. Javë pas jave, për bëhet realitet pikër ajo që të njëri në i druhe më shumë. Krutanat nuk arritën në kohë të siguronin pikët e dura, për qënduar të qedën të aberin në rënditjes. Zona eftot tashmë është vetëm 2 pikë largë. Kastrioti ka dhe një mundësit e radhës për të lërguar nga këtë diskutim. Të djelim për balës këndërbejo kërkohet fitoria me shdo kusht.